tërë. Kush i pa shkollë? Ti! Unë dash me ditë jam homo sapiens. Qysh? Homo sapiens. Ti homo sapiens. Po. A? Homo sapiens. Që do të thot? Njeriu që posedon mendje, arsye edhe pjesë barë. A, me vetëdije plot. Plot. Qysh? Homo sapiens. Qa u Homo. bo? Na buk s'po kena me hongre ti hëma. Që ato buke kam? Ti hëma u na buk s'po kena me hongre. Jo, jo. Do të thonë, ha? A, ja, ja, nuk është ashtu që po menon ti, Ja, ja. homo sapiens. Ja, nuk është ashtu. Çka është? Qysh po menon ti, ja. Hëma, tha hëma. O jo bre. Sapiens. Sapiens. Sapiens, edhe sapiens si je. Për dyja ti kam. Edhe hëma dhe sapiens. Po. Po zotit brof, more dhe të tonë. Pse, mor, Mere, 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 la, shper, mere. qa ka, Ej, mere, Mere, ja. mere, mere, Ky na u ka shndërruar në filozof. Filozof? Homo sapiens është qenie e vetëdijshme. Ha. Homo sapiens është njeriu. E Pa. vetmja qenie në këtë botë me vetëdije, Ha. me dije. E këtë të kofshin Që- homo sapiens dhe që ky nuk është. Ja, bashkë A, unë jam që- homo Që ky sapiens. Që ky njeri me vetëdija, po ky ma shumë pa vetëdija është, pa ma shumë pa vetëdija. Ky me koni vetë shumë O, më shumë ba nervoz, oj qur. Më shumë ba nervoz. Më falë pak, a më duket të më tha qur? A më duket të më tha qur? A më duket të më tha qur? Pa shashi, a një ka bërë. Më së mshti me të re para këtij mileti. Më së mshti me të re para grave të huja se bosh hër. E pse e reha? E, mos jam bre. Më së, a një mirë, a një mirë qa bërë, më së mshti me... Ka zësh pasha familjen. Ej, hej, ja, ja. La, perë, më. Qysh? Po ti pas ke pas gjitha drejtat, se ishe unë jam e shtypne. Kush? e shtypne? Ja, e kom Po? shtyp, kur e kom shtyp. A e shtypne? Janë boda Kem vjeta. kone shtyp në asi qik, asi grua se se lejej vetën me kone shtyp në kur. Më së bërë, bëri budalli sa më shtyp. O, më sjelloj qurë, më sjell, më se... Pasha fa... Mona, mona, mona. Oh. Fala më të ka mahini. Normal, A mahini? normal. Më së më gënjeni. A mahini? E ja ka i tana. A, tonë. Ja, ja, ja. Ja, haj gore pa bëna. Quna, mëre. A haj gore Ja, pa bëna. ja, runu pak, A haj runu. gore, a haj gore pa bëna. A, Haj runu. gore pa bëna. Mbani, Mëre, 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 mëre. mbani Qura, mra. qetësi. A Boni qështu- qetësi. Pasha familjen llaf qevë qaj. Çka është kjo dashuri Ha. kështu, a? veç? Dashuri? Dashuria e vërtet ndonjëherë është edhe me rrahje. Edhe me rrahje, kështu e shprehni ju, ë? Me Salihin. Me pak Qysh ta ka shpreh Ha? dashurinë e parë ky? Dashurinë kë, po ish më tina po çfarë shprehti. Sofi, Ka ardhur mësiti se vallai për çima kish shpreh ky, se do shpi shëndet. Po mirë, mirë. A, Mirë, erdhë mësiti u rregullush, me pas pas e kise marra? Qore s'ka pas pa Qysh marrë. e mësit, mësitin zot Evropës është, tash ka shkuar. Po vetje kom siti, oj qura, e pedin. Po qysh erdhi nga ishan kërë mësiti, është i madh. I mzoti. Si gjoja. Si gjoja. Ne Ha. si gjoja ja ka qellu se ke Po. si gjoja. është. Pa, pa. Po ku shkova për çfarë? Ha. E kum na amat mësit, po Pse? tri herë ka Ku- thy. Ku Ku e ke pa pas mas mësit? pari? A? ti? Kur e ke pa mas pari? Kanë to? burrën, a? Për herë të parë, po. Te kryqin i Për herë Bjonit. Pare kum po mas 6 mujve. A mas 6 mujve? E kur hivi dhëndër se po, a? Terro ko s'ka pas rrymë Atëherë atëherë. me llama s'ka po ty. Uha. Ti ke dil ke s'disha kush po hen as kush po del. A të kujtohet? E këta pas bo me ren këtë ma holla hishëm. A po ti nga ty në bankomat kur dush me hire dolla. A je ti budalla? Të lë të athim se keshën e dëgon hinë e dil aty. Ja, ja. Më ba nervoz, më ba temperamente. Më të kish pas dogon, bile, pa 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 dogon. Pa akciz kja. Veç akciz. Pa, veç E akciz. rajti ai mësit shtëpinë e mirë, po çfarë shtëpi të mirë? Vallohi që është të flajsha për zot shtëpia po Normal, bjen. ha. Edhe E këta pas rrejt. Ditën e grave, qysh kaluar, Tash, mirë. Ditën e grave? Po. Sytë e poshtë i komoj se nuk i qelqa se Drejtat, se ishe unë jam e shtypne. Kur jam- e shtypne? Ja, e kom Po? shtyp, kur e kom shtyp. A e ke shtyp? Janë boda Kem vjeta. kone shtyp në asi qik, asi grua se se lejej vetën me kone shtyp në kur. Më së bërë, bëri budalli sa më shtyp. O, më sjelloj qurë, më sjell, më se... Pasha fa... Mona, mëre, më. Oh. Fala më të ka mahini. Normal, A mahini? normal. Më së më gënjeni. A mahini? E ja ka i tana. A, tonë. Ja, ja, ja. Ja, haj gore pa bëna. Quna, mëre. A haj gore Ja, pa bëna. ja, runu pak, A haj runu. gore, a haj gore pa bëna. A, Haj gore pa bëna. Mbani, Mëre, mëre, mëre. mba- mbani Qura, mra. qetësi. A Boni qështu- qetësi. Pasha familjen llaf qevë qaj. Çka është kjo dashuri kështu, a? veç? Dashuri? Dashuria e vërtet ndonjëherë është edhe me rrahje. Edhe me rrahje, kështu e shprehni ju, ë? Me Salihin. Me pak Qysh ta ka shpreh Ha? dashurinë e parë ky? Dashurinë kë, po ish më tina po çfarë shprehti. Sofi, Ka ardhur mësiti se vallai për çima kish shpreh ky, se do shpi shëndet. Po mirë, mirë. A, Mirë, erdhë mësiti u rregullush, me pas pas e kise marra? Qore s'ka pas pa Qysh marrë. e mësit, mësitin zot Evropës është, tash ka shkuar. Po vetje kom siti, oj qura, e pedin. Po qysh erdhi nga ishan kërë mësiti, është i madh. I mzoti. Si gjoja. Si gjoja. Ne Ha. si gjoja ja ka qellu se ke Po. si gjoja është. Pa, pa. Pa ku shkova për shpart, për shpart. E kum na matë mësit, për Pse? tri herë ka Ku, thy ku, Ku ne ku ke e pa pas mas mësit? pari A? këtë? Kur e ke pa mas pari Kanë këtë? burrën, a? Për herë të parë, po. Te kryqi Burri i për herë Bjonit. Pare kum po mas 6 mujve. A mas 6 mujve? E kur hini dhëndër se po? a? Terro ko s'ka pas rrymë atëherë. Me lloma s'ka po ty. Uha! Ti ke dil ke s'disha kush po hen as kush po del. A të kujtohet? E këna pas bo me ren krejt ma holla hinshëm. A po t'jo nga kju në bankomat kur dush me hire dola. A je ti budalla? Lë të athirë se se keshë në dëgon hinë e dil aty. Ja, ja. Më më së bat temperamente. Më të kish pas dogon, bile, pa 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 dogon. Pa akciz kja. Veç akciz. Pa, veç E akciz. rati a i mësit shpinë e mirë, pa çfarë shpijet mirë, vallohi që është të flajsha për zotë shpia normal, po bjen. ha. Edhe E këna pas rrejt. Ditën e grave, qysh kalove, Tak, mirë. Ditën e grave? Po. Sytë e poshtë i këmoj se nuk i qelqa se të e paramendu këto çfarë zibidije, veç m'ja paramendesha vije Se të karo keq, karo keq. Keq? Po. Jo, ma keq, veç me më para fruthi edhe i here. Mirë. Qa pas ka? Ja, sonte... Qa pas ka? Sonte të është ajo Sofia që është gjithmonë në atë tripin e vet, a? Je Po s'kja strip s'ka. Mu përzihet gjithkun, apo kupton? Je më përzihet veç për kallzoj drejt, për të na në Kosovë e vërteta dham. A e vërteta Po, dham? e vërteta dham. A një Është lyje me vërtet. në shen? Eh, Nëse do të krijosh armiq, veç thuaj realitetin edhe krijove. pa. Shore me Gjën E, Luku. po mirë. Gjën mirë. Luku, nije. A, a Gjën Luku? Gjën Luku. A di shka ka thonë Gjën Luku? Po? Gjën Luku ka thonë, fëmija i pasalindër do t'janë gjithë pampersin. O, dhe ka thonë një filozofike. Ja, ja, ka thonë, fëmija i pasalindur është një fletë e bërë. Veç a di çka ka thonë? Ta Ti bula... më ka drita pet, a di çka ka thonë? Jo, a di çka ka thonë? Ja, s'di. Ka thonë se morëm dhe shiqojmë atëherë do ta shohim nëse kemi parë. Mirë. E, tha, e, e, fëmiu, foshnja sa po lindur është e, fletë e bardhë. Ta, ta bulla O, rasa. kotër kësi. Tabula rasa, Tabula rasa. tabele pastër. Pa. Okej, a kalojmë në Jes, po spektakël? kalojmë. Fëmija fletë e bardhë, po prinin e ka fletë zezë. Shojmë, Ai e? dihet çfarë bëhet. Apo, a? Te ke mbush sonte në to. Je Po, mush. Adapteri i mirë ka Kalojmë mush. në një kaptim tjetër. A po kalojmë një kapitol Po. tjetër, si gjithherë. Do ta Si ftoj gjithherë. një këngëtar në vazhdim. Vjen një këngëtare e cila gjithmonë ka mbet besnike nga ndaj e, publikut të saj, të cilët jemi rrit. O, lem bret flas bre zoti fal, dhe fal, vra bre fal, që fal, ta fal. me të hangër dreqi me të vra, me të vra që të lem, lem flas. A, Më fal, më fal. Se është kesh Ja- për hemorroideve ja- kur ja- t'ja hije i, ja ke bo- i pilqe. Tërë. Kush i pa shkollë? Ti, Unë në dash me ditë jam homo sapiens. qysh? Homo sapiens. Ti homo sapiens. Po. A? Homo sapiens. Që do të thot? Njeriu që posedon mendje, arsye edhe pjesë barë. A, me vetëdijet plot. Plot. Qysh? Homo sapiens. Qa u Homo. bon? Na buk s'po kena me hongre ti hëma. Që ato buke kam? Ti hëma, na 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 buk s'po kena me hongre. Jo, More jo. do të thonë, ha? A, ja, ja, nuk është ashtu qysh po menon ti, Ja, ja. homo sapiens. Ja, nuk është ashtu. Qa është? Qysh po menon ti, ja. Hëma, tha hëma. O jo bre. Sapiens. Sapiens. Sapiens, edhe sapiens si je. Për dyja ti kam. Edhe hëma dhe sapiens. Po. Pu zotit brof, more dhe të tonë. Se, mërë, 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 la, shkërë, mërë. qa ka, Ej, mërë, Mërë, ja. mërë, mërë, Ky na ky na u ka shndërruar në filozof. Filozof? Homo sapiens është qenie e vetëdijshme. Ha. Homo, homo sapiens është njeriu. E Pa. vetmja qenie në këtë botë me vetëdije, Ha. e me dije. E këtë të kofshin Që- homo sapiens dhe që ky nuk është. Ja, bashkë A, jam që- homo Që ky- sapiens. Që ky njeri me vetëdija, po ky ma shumë pa vetëdija është, pa ma shumë pa vetëdija. Ky me koni vetë shumë O, më shumë ba nervoz, oj qur. Më shumë ba nervoz. Më falë pak, a më duket të më tha qur? A më duket të më tha qur? A më duket të më tha qur? Pa, pa, a më duket të më tha qur? Më së më.